Mirmencez. Ştayt cez ştayt arte cilane cilanazet kuda çansat të ndajm pak kohë në këtë ditë bardh në nëntorit edhe këtë diele me gëzem edhe mirë festive dalin të votojnë dhe ta mërmbyllin procesin e pushtetit legal është je vetëm obligim qytetar për është përgjësi që të letë për neve që të kujdesin për të qedur i tonë dhe apeli im është shpëdhona këtë ditë këtë mundësi dhe projektone 4 vjetë që në arshëm për gjithë interesin tuaj dhe besimi juaj shprejt vetëm me votë. Faleminderit shumë, ju uroj një ditë mirë. Deri tash nuk kemi probleme hiç ato teknike që kanë qenë më ngjas. Procesi si i tillë po vazhdon pa probleme, pa telash. Gjilanasit, faleminderit shumë. Jam pikëmëri tuaj nga këtë xhenë. A faleminderit gjithmonë.